Kryeministri i Kosovës Albin Kurti vendosi 6 pika si kushte për themelimin e asociacionit në marrëveshjen me Serbinë. Sipas Kurtit, asociacioni duhet të jetë në përputhje me kushtetutën dhe ligjet në fuqi në Republikën e Kosovës. Asociacioni duhet të jetë në përputhje me kushtetutën dhe ligjet në fuqi në Republikën e Kosovës. E dyta, asociacioni nuk mund të jetë monoetnik. Duhet të ndërroj emrin, nuk mund të ketë bartë as një pushtet publik apo ekzekutiv dhe duhet të shërbej vetëm bashkëpunimit horizontal të komunave si pas kushtetutës dhe ligjet për veçqeverisë lokale kreu 5. Të drejtat e pakicave kombëtare dhe mekanizmat mbrojtës përkatës duhet të ngërthejnë parimin e reciprocitetit ndërmjet dy shteteve respektive si dhe të marrin parasysh standardet dhe modelet evropiane. Para vendosjes së asociacionit, strukturat ilegale të Serbisë në veri shuhen dhe bëhet dorëzimi i të gjitha armëve ilegale. 5. Asociacioni është pjesë e marrëveshjes finale dhe zbatohet pas njohjes reciproke. Dhe vetëm pasi Serbia të ketë pranuar parime